Etiketimi si agenti huaj mund të bëhet detyrim ligjor për sektorin jo qeveritar në Serbi, nëse parlamenti serb miraton aktin për agentet e ndikimit të huaj. Ligji i propozuar për regjistrimin e posaçëm të agentëve të ndikimit të huaj do të përcaktonte si agent të huaj të gjitha shoqata dhe organizatat jofitimprurse, të cilat financohen kryesisht nga jashtë për qëllime të ndikimit politik. Këtë propozim e dërgua në procedurë parlamentare deputetet e Lëvizjes Socialiste, themeluesi së cilës është nën kryetari prorusi qeverisë së Serbisë Aleksandar Vulin. Ligji për agjentet e huaj që ndjek modelin e Rusisë për të heshtur kritikat ndaj qeverisë dhe për të kufizuar punën e aktivistëve të drejtave të njeriu dhe të medjave të pavarura, është miratuar ose propozuar edhe në disa vende të tjera, përfshirë edhe të Ballkanit. Lëvizja Socialiste, megjithatë, ka thënë se modeli i tyre ishte akti amerikan i regjistrimit të agjentëve të huaj i vitit 1938 dhe jo ai rus, por Vulin dha dorëheqje nga Agjencia e Sigurisë dhe Inteligjencë së Serbisë BIA në nëntor të vitit 2023, disa muaj pasi Shtetet e Bashkuara e vendosën në listën e sankcioneve për shkak ndër të tjera edhe për lidhjen e tij me Rusinë. Ndërkohë SBA dhe BE thanë se ishin thellësisht të shqetësuara nga ky projekt ligj.